Umeti islam që nga rënja e khilafetit i ka krizat e veta. Nuk është kjo që i ndodh umetit islam tash në Gaza e para se fundit. Mirë po, ne mundohemi që t'japim këshilla dhe porosi të cilat na bëjnë dobi neve të gjitha situatat, të gjitha rrethonat, të gjitha krizat të cilat mund t'i kalon besimtari, qoftë në rrafshin individual, familjar, shoqëror apo në rrafshin e umetit. Sepse janë porosi dhe këshilla të cilat na ndihmojnë neve të gjitha situatat dhe rrethonat. Prej porosive që duam të ndajmë me ju sot, është mendimi mirë për Allahun dhe Gjelal. Pse është kjo këshill dhe kjo porosi? Sepse shpesh herë na vetë vetës ja parashtojmë këtë pyetje. Pse neve me na ndodhë këto katastrofa? Pse neve me na ndodhë këto probleme? Nëse na jemi musliman, nëse na jemi në hak, nëse feja islam është feja vërtet, nëse Allahu është i gjithdijshëm, Allahu është i urt, pse këto probleme me na ndodhë neve? Këtë pyetje pse nuk e bën muslimani që ka mendim të mirë për Allahun. Nuk e bën. Andaj, kush i ka ndëgju, edhe kush i ka lezu reagimet e muslimanëve të Gazës e ka kuptu se ata kanë mendim jashtëzakonisht të mirë për Allahun. A keni një të thonë ata pse na ndodhi neve kjo punë? Kur? Nuk e thënë ata këtë punë. Pse na ndodhi neve kjo punë? Asë njëherë si keni të anku për Allahun për këtë që ka ndodhë. Kur njëherë? Se ata kanë iman, kanë bindje dhe kanë mendim të mirë për Allahun. Edhe kjo është detyra dhe obligimi jonë. Të gjitha situatët, edhe kur ki varfëni, edhe kur ki smundje, edhe kur ki mos marveshë, edhe kur ki probleme, për e dushme pas mendimin e mirë për Allahun. Allahun nuk ti qëm këtë sprova për me të dënu, për me të ofendu, për me të nënçmu. Po Allahun sprovan pëse të dënë. Allahun sprovan pëse të dënë me të pastru, Allahun sprovan pëse të dënë me të ngritë. Andaj në prizmin e kësaj është edhe përgjigja e ati burit që në mes atyre shtëpijave të rënuara, rënojave, e shtëpijave të shembura, në blokat totale, i thotë si kini me jetu ju, kur s'ka ushqime, s'ka uj, kufit e mbyllun, si kini me vazhdu jetën. Përgjigja e ti ishte epike. Tha kemi Allah. Allahun e kemi, neve na mjafton aj. Se aj është që e qënë furnizimin, aj është që e qënë ushqimin, aj që e qënë ujin, aj që e qënë... Aj është. Në thot, njerëzit kanë herë me humor, po pa vend, gjithse si, Allahu ka mja që bukën atyme, se a qënë Allahu bukën atyme, vetë vetiju. Po e qënë se bepin. E qënë se bepin. Edhe e pa më nëse si Allahu i madhishëm bëni rahmet, kur u mshelë, sistemi i ujësjelësit për Gazën, Allahu që shijun. E që ditë e para ishte kjo mabet. Andaj, o vlazën, kjo është akide, kjo është besim. Jo teoria e akides, praktika, që na duhet kemi mendim të mirë për Allahun, se Allahu të gjitha gjykimet e tij i ka të drejta dhe të urta. Dhe këtë që ka ndodhë me neve, na pëlqeu, apo s'na pëlqeu, është ma betjetër, ama jo është e drejtë edhe është e urtë. E detyra jemi edhe jo të është që na me hulumtu urtësin, na atë sprovë që më ka ndodhë. Në këtë rast, rastin e betejes muslimanëve në Gaza, është gjithsesi sprova për t'i pa burat e vërtet, dhe alhamdulillah ata kanë dalë bëllëk, që e mbron fejën e vetë dhe e mbron vatanin e vetë. Edhe kjo është obligimi se cilit njëri kudo që është në botë. Me mbrojt fejën e vetë dhe mbrojt vatanin e vetë. Dorëzimi, nështrimi nuk është parim burninje. E më stasim parim feje. Pra të keqë ka ndodhë, ka një hikmet të madhë
të cilin na duhet të zbulojmë, a normalisht besimtari I cili I shef fenomenet në ndritën e udhëzimeve kuranore dhe udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithsesi ka më I gjetë ato, urtësi, ka më I gjetë. Dhe na u munduam në një prej videove me tregue se këtë dilema që paraqitet në lidhje me problemin e Gazës, Allah I madhëshëm para 14 shekujve i ka sqaruar ato, sepse janë cikle historike që përsëriten. Dhe ma e madhja është që Allah dhu gjelal në përmes kësaj sprove për zgjedh. Ma të mirëve, Allahu u jep gradat ma të mira, a është shehidlëku. Një term I cili sot njerëzit të zhytur në knasit e kësaj bote dhe në vrapimin pas grumbullimit të pasurisë së kësaj bote e kanë haru. Edhe ndoshta nuk I tingëllon edhe bukur në vesh. Shehit me qenë, me ra shehit, ra filoni shehit, është term që e ka hup edhe atë bukurin e vetë gjatë tingëllimit në veshin tonë nga shkaku se rallë mo përmendet. Edhe folet për te, për shkak se njerëzit kanë qef me jetu gjatë në komoditet, në rahatin e të mirëve të kësaj vote. Që fiton besimtari nëse ka mendim mirë për Allahun, edhe në situatat kritike të vështira tila, e para është I qetë. Nuk e dritë, për shembull, 3-4 shpinë e kam prishë, e kam bo rafsh për toke. Nuk vajton, nuk I shkull flokët, nuk shanë kërkan, e pranon këtë sprov me qetësi të shpirtit të zemrës dhe mendjes. Sprov, Allahu dhu gjelal ka dashë, më ka dëmtue, më ka dëmtu vatoni, po qaj Allah që më ka një muherë në parë me bo, kam e më një muherë dhe herë në dytë me bo. Funi fundit, kjo dy një, asku që ka metë, edhe palatin matë ma në botë me pas, një ditë ki me lonë. Që jemi të knashë me caktimet e Allahu dhu gjelal. Tjetra, është se nuk I len hapsirë shejtanit me I bo vezvese. Nuk I len hapsirë shejtanit me I bo vezvese, si përmenda pse ndodhi mu kjo, pse bashkë neve, qysh me leju Allahu me në ndodhë neve, pyetjet të cilat e që njerin deri në kufër. A shejtani I mallkum, momentin që shef në një vrim, boshllëk, a I më njerë futet aty edhe I shton vezveset e veta. Dhe përka që ka këllazni, unë e thamë, edhe vetës edhe juve, shumë është më rëndësi njeriu më kujdes për imanin e ti, edhe për diturin e ti. Sepse dituria dhe imani e plotësoj njëra tjetërën. Imani, bindje e ti, dituria mbi fenë, e cila e ushqen imanin tanë, e rritë atë dhe e forcon. Largimin nga dituria, nga mëgjisit e ilmit, dhe të edopson imanin tanë. Edhe ajo bindje jotje fillon edhe luhatet. Sidomos nëse një pjesë madhe të jetës tonë dhe hargjon në vrapim pas dynjas dhe të mirave të saja. Atëre, sikur se puna e robave që kur I manë gjatë kohë në trupin tanë, ato hollohen, ashtu edhe imani hollohet. Edhe kur ngarkohet me ngarkesat mëlloja, nuk I duron. Shpërthen. Dhe të shkoqet. Andaj për nga meri sërë Allahu Ali që në tha, innel imana le jah khalaku fi gjau fi ahdikum kema jah khalaku vëshjë thub. Imani holohet në zemrat tuaja si kur se holohet në robat të esha që iman njëri unë I kodë gjatë. Andaj tha, fe gjithë didu imanekum ri për thrine imanin tuj. Dhe të imani dopsohet, holohet, ligështohet, e na kemi detyrë dhe obligim që ta ushqejmë imanin tonë, ta rrisim atë, ta forcojmë atë që tjetë I përgatitur mu ballafaqu me të gjitha sprovat dhe sfidat të cilat na dalin neve në jetë. Shifni vëllazër, që kjo porosi është porosia që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dha muslimanëve 3 ditë para se me vdekë. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu na transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 ditë para se me vdekë tha: La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsin wa dhanna bi rabbih. Askush prej juve të mos vdes ndryshe
përveç se duke pas mendim të mirë për Allah. Allahu i gjithdijshmi, Allahu i gjithfuqishmi, Allahu i urti, nuk lejon me ndodhë diçka e cila është dam absolut për besimtarin, për robin e ti. Shembja e shtëpisë është dam, shkatrimi një familjes është dam, shkatrimi infrastrukturës është dam, shkatrimi spitaleve është dam, shkatrimi shkollave është dam, shkatrimi tokave pjellore është dam, këtë është dam. Mirë po, është dam në shikimin e parë, është dam në shikimin material. Ama brenda vetës edhe pas saj, Allah i madhëshëm sjell shumë të mira për besimtarët, edhe në këtë botë e mos flasim për ato të mira që i presin ata besimtarët, në atë botë nëse ata bëjnë sabër dhe normalisht i kryejnë detyrat dhe obligimet e tyre që i kanë karshi Allahu subhanahu wa taala. Në këtë situatë vllazni, jo vetë shejtani gjen, por edhe shumë shejtana njerëz bëjnë vezvese, përhapin vezvese. Në rrjetet sociale, në botën mediatike, shumë njerëz me emra muslimanësh, shumë politikanë me emra muslimanësh, shumë përfaqësues të shteteve muslimane përhapin kësi lloj vezvesesh. Që me fillu na mi isha muslimant e me na udhim agresorët në zullumqart. Nasi situatë vjen, nasi gjendje sjellin situatën që me të udhim agresori edhe me e qortue muslimanin i cili e mbron pragun e shtëpisë të tij dhe e mbron dinin dhe imanin e tij. E këtë janë vezveset e shejtanit gjin dhe njerës, që sot normalisht për shkak se median e kanë ndor shejtanët njerës dhe ata mundohen që në këtë form të paraqesin situatën dhe fatkesisht edhe numër i njerëzve që jetojnë në mesin e muslimanve, që i thonë vetës musliman, me ra viktime këtyre dezinformatave dhe me mendu se agresori këtë rast që në ka viktim, a viktime që në ka agresor. Dhe besoj kush e ka përcjell bisedën dhe debatin mediatik që ka ndodhur në ditët e para të luftës kundrejt muslimanëve në Gaza, e ka pa, do thotë, këtë tentativë se si është orvat një grumbull i madh i shteteve, burshtetasve, njerëzve të medias, biznesmen, do thotë, njerëzit që merren me pronar kompanive të mëdha, mi paraqit, do të thonë, agresorët si viktima, viktima si agresor. Na normalisht kemi mendim të mirë për Allahun, e dim se këtë kjo është sprovë për besimtarët, dhe se forca nuk matet me numër të njerëzve, po matet me mbështetjen që kanë njerëzit në matë fortin, ajo është Allahu dhu gjelal. Edhe këtu është një element shumë i rëndësishëm që duhet munar në te. Këtë njerëzit e përmenin se filan shteti i ka me vete këta shtetet matë mdoja në botë. Edhe mendojnë se ky fakt është i mjaftueshëm ose para përcaktues për triumfin e këtij shtetit agresor zullumqar okupator shtetit sionist. Nuk është e vërtetë. A përmendo musliman, i thënë vetes edhe folin me këtë gjuhë, a harrojnë se me muslimant e pambrojtun nga shtetet përreth, muslimane dhe jo muslimane, me ta është Allahu, i cili është më i fortë i fortëve. Edhe mjafton ai me qenë me besimtarët për me fitu ata betejat e tyre. E kjo është puna akides, përsëri. Na besojmë forcat fizike të njerëzve, harrojmë forcën metafizike të Allahut dhu gjelal, e cila është vendimtare për ndodhë këtë që ka ndodhë në botë. Dhe asgjë s'ka mundësi me dalë karshi fuqisë Allahut dhe vullnetit të ti. Ande kjo është një porosi që na du të me pasë me vete vazhdimisht që të kemi mendim të mirë për Allahun. Edhe në situatat më të vështira, më të randa, në jetën tonë kur kemi pas, mos gabon me mendu kesh për Allah. Se tha Allahu dhul gjelal në hadithin Kudsi, ana inda dhanni 'abdi bi. Unë jam tek mendimi i robit tem për mua. Falyadhun 'abdi bi ma yasha. E çka don let mendon robi jam për mua pastaj. Shifne, unë jam tek mendimi i robit tem për mua. Nëse mendove mirë, te Allahu kemë gjetë mirë. Nëse mendon keq për Allahun, Zoti na rujt, ka me të ardhe keqa për Allahut. Andaj, së është më rëndësi se janë vështira, rrethonat, situatat, gjendjet që në të jeton,
ti dush me pas mendimin e mirë për Allahut dhe Allahu ka me cilë të mira dhe na e shohim këtë mirë të ata besimtarë në Gaza që fjalët e tyre janë më të ëmbla, më të forta se fjalët tona që jemi në bollokë dhe rrahati. Që na kemi as fuqi e imani me nxjerr as fjalë e çfarë situatë dhe rrethonë tona ata e çfarë fjalë mbroja. Qesënda, pse se mendimi i mirë tyre për Allahun, Allahu i ka stabilizuar ata, i ka qetësuar ata, dhe alhamdulillah e kanë dëshmuar imanin e tyre dhe mbështetjen e madhe në Allahun subhanahu wa taala.